Ting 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 ting. A çfarë ulse është mira dhe masosh për të bajkan. Ting ting ting. Por kur kam le, kse vi, kse para viti të rris komplet si ditë kësia. Si fund vet. O vit nordi. Filma. Si zolla nuk e ke për ngjoç ti, ti bësh kan. 2 muaj kena buaj, kur i buajm? Në kurën, a? Ah, mërë e zëte. Po një më, një më, është ty në ardi s'ka këtër më. Hon dhe? O, ga një damari. O, bëtë. Sfarëca. Që t'ja që je bënë bëtë, që përnë? O, qëto, ka përnë, që përdet një diska se, vëllo, ajo një këmë një mu, gjda hapë. Bo, vëllo, që për shkojnë për veshë? Këmë më veshë? Qa më veshë, tash? Për lojë. Allah, s'kam qëvë. O, që t'gjive, bërë, një që më stakë nërë, në e kërë është që të. Që t'ja e buci, të e buci nërë. Që t'ma nërë? Që t'ma nësëm, Ljonani. Ljonani, me rëzë. A jeni për me shku me bobejt, publikisht me bobejt që korë, mo, nuk e shoj kërkan, veç mu që kapë Allah i lëse. Allah i lëse. Pasha zotin, unë e pëtut në që tani kam ju shoma shumë juve se ba plast. Jeni pëtut në pëshoj kështë pahiri. Ti po te na ke shtipi bjen kjo se te fajiri kjo sot na ke na letur. Runo se psikologjikisht jam kaç. Runo aman. Runo se për jashtë e bojmë mo tamonja jam ja ja. Mo no burr. Kur runo. Mo ju. Po mo. Allah e bash se ole si apo. Ti po përmend zonë unë as vetëm me veti nuk shoj më. Kur vija se ata. Sa të flest. Vetë që di. Oj no bra. Çet ma çet Të prit një gocë mirë. Ja dhe jetë cigare, një dhe na. Isha Allah më kallë të shpijet, të më kallë cigare kallë. Qërë se këtu ketë shangëricë. Po dhe mirë bo më kallë të kjo kafe vese. Po bre dhe mu ma kojti. Kësha provu këtë shkrim dhe më këtë stilin. Ungarës. Mirë s'ko shë e jetë.